A vajtë atje, e? Edhe aty kena bëjmë arrit madhe. Pse që keni bërë? Aty të shi, për me na, për me na neru, Po? e, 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 kryetari i bashkisë së Selanikut bani një darkë të madhe për ne edhe ishim gjithë mbrëmë, i sallë e madhe, edhe ai kryepeshkopi grek e që ishim edhe tana, ata mjekrosh aty. Edhe Gjergj Titani, Po, e mbaj mend i burgosur oficeri që politik, edhe i burgosur politik. I burri meqëm, Oficer. Përkthe, po oficer, përkthete, Marin ko kem duket. Përkthete ai. Edhe se sa po flitë ai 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 kryepeshkopi grek aty, edhe përmendi Skënderbeu në në rrahesh flak. Kur e përkthej Gjergja, ai kishte thënë Skënderbeu është grek. Dhe ju duartrokitët, ë? Por se s'dishëm gjë, në ndihmë Skënderbeu edhe në. Po pastaj ku e morët vetë çapët pastaj? Be? Nuk u futët në grevë urie prap? Ma, mirë po, Gjergj Titani burri meqëm edhe e tha, që e kanë keq kuptuar, që me thënë edhe se nuk e, e përkthej mbrapa. Edhe e rregulloi atë, po e din se Po të tjetër.